nuk kanë fund skandalet e mazhorancës kur vjen puna te kontrolli i lartë i shtetit. Organi drejtuar nga Arben Sheu është i vetmi që ka treguar rezeza mbi të bardh se ku dhe si vjedhet nga kjo qeveri. Thuajse kudo që kanë shkuar audituesit e KLSH kanë gjetur miliona lekë të grabitura. Kjo nuk po kapërdihet nga mazhoranca, e cila ka nisur një luftë frontale ndaj tij. Ai që po përdoret si zar është padyshim Eduard Shalsi, por duket se në lojë janë dhe Lindita Nikola e shumë të tjerë. Sot kuvendi ka nisur seancën e fundit për këtë sesion, e cila do të jetë maraton dhe mbyllet nesër, por ndryshe nga sa ndodhi me krerët e tjerë të institucioneve, socialistët nuk patën mbyth të përballen me kreun e KLSH. Mazhoranca vendosi që ta shtyrë raportimin e tij për sesionin tjetër. Padyshim kjo u vure nga opozita, e cila reagoi ashpër. Sipas Jorida Tabakut, KLSH është i vetmi institucion që denoncon aferat dhe raportimi në sallë kreu të institucionit ka shumë rëndësi, por kjo zbuloi një tjetër plan gurzi. Pak ditë më parë, Eduard Shalsi hodhi idenë për të ndryshuar ligjin e KLSH, por pa dhënë shumë detaje. Sipas Jorida Tabakut, plani është që ky institucion të shkrihet fare dhe të ngrihet një gjykatë auditi me kompetenca shumë më të pakta. Është fatkeqësi që për herë të parë raporti i kontrollit të lartë të shtetit nuk diskutohet në parlament para mbylljes së këtij sesioni. Është fatkeqësi që qeveria që ndodhet në një pozitë ku raportet e KLSH japin një situatë që korrupsioni është kthyer në një kulturë punë në administratë, përpiqen që të sulmojnë institucionin e të mos merren me punën e tyre. Planet e qeverisë janë për ta mbyllur KLSH-n, ta ndryshojnë ligjin dhe për ta kthyer atë në një gjykatë auditi. Çfarë duhet më që qeveria të vazhdojë dhe të sulmojë çdo institucion të pavarur vetëm se nuk i përgjigjet këtyre? Ka fatkeqësi që raportimi është kthyer në këtë nivel, sulmi është kthyer në këtë nivel dhe sot parlamenti ka reduktuar fuqinë e tij dhe është sot një mashë e mazhorancës që reflektohet në çdo nivel dhe në atë që ne po diskutojmë sot, që është korrupsioni, tha Jorida Tabaku. Po sot ku vendi miratoi ngritjen e një nën komisioni, i cili ka si synim të kontrolloj KLSH. Ky nën komision do të jetë në varësi të xhambazit Eduard Shalsi.